Jeta dhe veprimtaria interesante e myslympezës është bërë objekt gjykimesh kohë pas kohë. Po kush ishte në të vërtetë ky njeri? Dhe cilët ishin bashkëpunëtorët e tij më të afërt? Jo gjithmonë mençuria mbetet monopoli njerëzve të shkolluar. Historia afron raste pafund të atyre që kanë mundur të ngjiten në lartësitë e kohës, pavarësisht mungesës së shkollimit. Ndoshta është intuita udhërrëfyesja e tyre. Një rast i tillë mund të jetë edhe myslympeza. 16 vjeç më i madh se Haxhileshi, 15 vjeç më i madh se Mustafa Gjinishi dhe 11 vjeç më i madh se Enver Hoxha. Po përse luftonte ky njeri? Cila shtyse brendshme detyroi të merrte armët? Askush mund të ngrej pikpyetje mbi adhëtarinë e pezakëve, sepse dashuria e njeriut për vendin e origjinës u shqehet tok me qumshtin e gjirit. Tjetër gjë është ndërgjegjësimi apo vizioni i njeriut. Energjia e tij ngjason me ujin e lumenjve. Në kushtet që drejtojmë të turbinat e hidrocentraleve, ai prodhon energji. Në rast të kundërt, shkakton përmbytje. Është e natyrshme të pyesim, cilat janë kontributet e myslympezës dhe kush i përdori ato. I lindur për të qenë kaçak dhe konkretisht nga viti 1924 deri në vitin 1929, në vitet 1926 deri 1930 qëndronte në Arrati, sepse kërkohej për vrasjen e Osman Balit. Më 1930 deri më 1939 ishte emigrant në Jugosllavi. Në fund të këtij viti u kthye në Shqipëri, sepse më këmë si mbretit i akomoni shpalli amnistin. Zërat të ndryshme akuzojnë se ishte rekrutuar nga Jugoslavët, por as njëri sa afron prova shkërësore. Më 5 qershor të vitit 1920, krijoi qetën e parë antifashiste, e para në Ballkan e këtij lloji, ndoshta edhe në Evropë. S'po ndalemi të kontributet e qetës dhe banorëve të zonës, por duhet të përmendim faktin se pezën e shkelën, dogjën dhe plaçket në rrëth 75.000 nazifashist, prej cilve më shumë se 700 betën të vrarë, ndërsa derdhën gjakun e tyre 327 banorë, prej cilve 24 grade vajza. Haxhileshi e konsideron të mik të çmuar dhe shokarmësh. Mustafa Gjinishi ishte mosbesues ndaj myslympezës dhe paditurisë së tij. Enver Hoxha e kishte krahun e ti të armatosur, ndërsa njëri nga misionarët britanik në Shqipëri e cilëson të myslymin një lloj Robin Hood i shqiptar. Sigurisht që myslympeza u përdor nga drejtuesit të luftës dhe u vu në shërbim të tyre. Ai nuk kishte pikpamje komuniste, ndoshta s'mund të përqafonte atë që se njihte. Ajo që është interesante dhe duhet theksuar janë lidhjet e shumta miqësore të këtij njeriu, i cili i quhej nga banorët edhe bab myslymi. Për shembull, familja myslympez kishte lidhje të hershme me familjen e Akif Bey Elbasanit, babai i kryeministrit Kuisling, Ibrahim Piçaku. Në një takim me Enver Hoxhën, bab myslymi, i cili pas çlirimit kryente detyrën e zëvendës kryeministrit, i bëri ditur Hoxhës shqetësimin e madh që kishte. I tregoi se në shtëpinë e tij kishte strehuar kryeministrin Kuisling, Ibrahim Bixhakun, sepse e kishte mik shtëpie dhe i kujtoi Hoxhës detyrimet që kishin ndaj tij. Me ndërmjetësimin e myslympezë u organizua vetëdorëzimi i Ibrahim Bixhakut, i cili u dënua me 18 vite burg. Kjo që përmendëm është vetëm njëri nga rastet i cili tregon besën dhe bujarinë shqiptare, deri atëherë të pastër dhe ai domethënëse. Gjithsesi, krahina e pez vazhdon të vlerësoj me nderim figurën e birit saj, ndërsa koha do i afroj se i cilit atë që meriton. Faleminderit.